Themeluesi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe gjithashtu antar i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, por jo vetëm, edhe një prej 3 personave të parë i cili bëri paraqitjen publike në ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Gjithashtu, ministri i rendit në qeverinë e përkohshme, por edhe komandanti i Akademisë së Mbrojtjes, komandant i Komandës së Trajnimit dhe Doktrinës në Trupat Mbrojtëse të Kosovës, me grad general major, por që i braktisi të gjitha angazhimet e tij për t'u bashkuar lëvizjes vetëvendosje në të cilën ka marrë disa mandate rjesht si deputet. Ky është zoti Rexhep Selimi, me të cilin sot ne do të diskutojmë për çështje të artit dhe kulturës, pa u fokusuar tek çështjet me karakter politik. Zoti Selimi, ju falenderojmë që jeni pjesë e intervistës për ne sot dhe dëshirojmë së pari t'ju urojmë për qeverinë e re. Si, faleminderit. Pyetja që lind edhe natyrshëm ka të bëjë me Ministrinë e Kulturës. Cilat mendoni ju që do të jenë prioritetet që do t'i jepen kësaj ministrie në këtë mandat të ri qeverisës? Qeveria e Kosovës do të jetë përkushtuar për të gjitha ministrit njëjtë, sepse të gjitha ministrit janë të rëndësishme. Po të mos ishte kështu, nuk do të ishin ministri, do të ishin nivele tjera me administratën shtetërore. Prandaj edhe Ministrisë së Kulturës, secilës ministri tjetër, qeveria e Kosovës do të japë rëndësinë e njëjtë, rëndësinë e veçantë. Kultura, apo Ministria e Kulturës, që ka të bëjë me kulturën tonë, duke u fokusuar edhe në atë të tanishme, por edhe në kulturën tonë si kam, mendoj që ka një rëndësi shumë të veçantë dhe lën për të punuar në tarë më shumë se sa është punuar në të kaluar, për shkak se asnjëherë nuk do duhet ta rëndesim Ministrinë e Kulturës apo kulturën në përgjithësi në rreshtin e fundit të listës së prioriteteve. Po për sa i përket allokimit të buxhetit, a mendoni që për këtë mandat do të jetë një trajtim i dinjitetshëm i buxhetit për Ministrinë e Kulturës, Rinisë edhe Sporteve? Duke e ditur që ka qenë i koncentruar buxheti i shtetit me të kaluarën në ministri apo në resor të caktuar jo për të zhvilluar ato resor, por për të përdorur në raste të shumta edhe për të keq përdorur, atëherë reduktimi i buxhetit në ato lëmi në kupton që kultura dhe lëmi të tjera do të kenë më shumë buxhet. Kështu që është lajm i mirë që në Ministrinë e Kulturës, pra në kulturë, rini dhe sport do të investohet shumë më shumë se sa është investuar në të kaluarën, pra nuk do të jetë një resor i varfër edhe për të trajtuar si i tillë, por do të jetë një prioritet siç edhe meriton kultura, rinia dhe sporti në Kosovë. Nga prizmi juaj i një politikani, si e konsideroni ju jetën kulturore në Kosovë? Kam pasur rast kur kam qenë afër lëmisë së kulturës të quaj, qoftë muzikës, qoftë pikturës, qoftë edhe lëmive tjera. Më është bërë një pyetje si është e mundur që një general të jetë afër artit, ose si është e mundur një luftëtar të merret me art. Dhe më është dashur t'ju përgjigjem ashtu siç po përgjigjem unë tani, që nuk kam ardhur nga lufta në art, po kam shkuar nga arti në luftë. Edhe qenia ime afër artit, kulturës sot është thjesht rikthim në të kaluarën time të paraluftës, sepse edhe në fëmijëri, edhe në jetën time rinore, unë kam qenë dhe jam marrë me kulturë e art. I koncentruar ndoshta më shumë te muzika dhe dediku në atë kohë, jo shumë, por dediku edhe te dashamirë si pikturës, por prap se prap damari më rrej bashkë me ritmin e muzikës. Kështu që pavarësisht ato çfarë ne prezantojmë publik, pavarësisht që jeta dhe historia na çoi deri në lufta, megjithëse edhe lufta është një farë arti, por damarët më rrehin sikur telat e qytetisë nga njëra. Pra në rafshin personale dhe në rafshin e një deputeti, një politikani, a ka do një pikë takimi midis pikpamjeve tuaja për kulturën, edhe pse ju na treguat paraprakisht, ose do një kundërshtim?
mendoj që pavarësisht të qenit në politikë, siç e quajmë politikan, pavarësisht roleve publike që i kemi të përcaktuara në aspektin institucional e zyrtar, ne jemi njerëz që rritemi këtu, rritemi me këtë kulturë, rritemi me këtë shoqëri, në këtë familje. Dhe asnjëherë nuk guxojmë të bëjmë vije ndarse në mes këtyre dy botave, nëse e mund të quajmë kushtimisht, megjithëse nuk duhet as të quhen si bota të ndara me një tjetër. Por kultura si lëmi, arti si i tillë, duke përfshirë aty jo vetëm muzikën, por letërsinë, pikturën e tjera, mendoj që janë hallka të një zinxhiri mbi të cilin ne mbështetemi. Një proverb thotë që zinxhiri është i fortë aq sa është hallka me dobët e tij. Prandaj ne në këtë zinxhir nuk guxojmë asnjëherë ta neglizhojmë që një nga këto hallka të dobët, sepse zinxhiri nuk funksionon pastaj. Kështu që nuk duhet të shohim ndarës asnjëherë. Tek e fund ne jemi njerëz që jetojmë në këtë rreth, jetojmë në këtë këmbë të mbërkullueshëm. Jemi një këmbë që ne duhet të jemi krenar për të kaluar në historinë tonë, për identitetin tonë, pavarësisht që jemi një këmbë i ndarë padrejtësisht në për shtetet të ndryshme dhe rajonet të ndryshme, jemi një këmbë i cili duhet dhe po funksionojmë si i tillë. Pra shqiptarët kudo që jetojnë kanë pse të mburren me gjuhën e vet, me kulturën e vet, me historinë e vet, dhe lum ai i cili të kaluarën, tashmen dhe të ardhmen e ka brenda këtij kombit, të quajë brenda këtij kombit heroik e këtij kombit të ri. Pavarësisht sfidave që kemi pasur, ndoshta edhe kemi tani në këtë fushë. Kështu që duke qenë pjesë e këtij kombit, jemi pjesë e kulturës së këtij kombit, dhe edhe po të mos isha sot në pozicionin ku jemi, atëherë unë do ta lakmoja një historitë e një kombi të tillë, edhe nëse nuk do të isha si i tillë. Kështu që përtej kësaj unë jam krenar që i takoj jo vetëm kombit shqiptar, por kulturës edhe identitetit të këtij kombi të mrekullueshëm. Çfarë ju ka shtyrë ju pikërisht të ndiqni studimet në letërsi edhe në gjuhën shqipe? Unë në rinin time, ta quaj ndoshta edhe në femërinë time, jam marrë me poezi, jo vetëm për të lexuar ato, por edhe kam krijuar. Për fat keq, nga ajo kohë, edhe si pasojë e luftës pastaj, nuk e kam gjetur ndonjë poezi të shkruar në kohën e rinisime. Po flas në kohën e femërisime, jo rinisime. Por letërsia më ka tërhequr. Madje nuk e di a e kam zgjedhur apo më ka tërhequr, por kur kam parë listën e fakulteteve dhe drejtimeve në Universitetin e Prishtinës në atë kohë, e para e cila me ka të nduar për ta studiuar ka qenë letërsia, por gjithsesi edhe gjuha si shkencë, për të cilin ka vend shumë të diskutohet, për të cilin çështje ka vend që ne të përmirësohemi shumë, si shoqëri, sidomos në Kosovë. Pra edhe në atë kohë, edhe sot, për gjuhën duhet të punojmë më shumë, sidomos për normën, pra letrare ose standardin e gjuhës, që jo rrallëherë sfidohet me vedi ose pa vedi, edhe nga media, edhe nga pjesa zyrtare dhe publike që do duhej që ta kishin obligative respektimin e normës standarde të gjuhës shqipe, sidomos në administratën e media. Pra atëherë me ka tërhequr, edhe pavarësisht kur kam studiuar dhe kur kam diplomuar, unë edhe sot holumtoj në aspektin e normave edhe në studimin ose gjetjen akoma më shumë, pra akoma studioj, pa pasur nevojë të diplomohem, aspekte gjuhësore dhe aspektet që ka bëjmë me lingvistikën, si shkencë. Kështu që kjo është ka qenë arsyeja pse unë kam zgjedhur në atë kohë të studioj letërsi dhe gjuhë shqipe. Kam mundur të jem gjuhë dhe letërsi shqipe, sepse në atë kohë në Universitetin e Prishtinës, sikurse edhe sot, kanë qenë dy drejtime. Njëra ka qenë letërsi dhe gjuhë shqipe, tjetra ka qenë gjuhë dhe letërsi shqipe. Këto dy lëmi të lidhura me një tjetrën, por njëra ka dhënë prioritet njërës kurse tjetra tjetrës. Kështu që nuk besoj, ndoshta sikur të mos ekzistonte
ky drejtim dhe kjo mundësi që unë t'isha pjesë e fakultetit të letërsisë dhe gjuhës shqipe, ndoshta mund të isha te juridiku, ose pse jo para saj edhe të ndonjë drejtim tjetër që ka bëj që kishte të bënte në atë kohë me artin. Ndoshta te muzika e tjera ngjashme. Nuk e kam gjetur shumë veten te shkencat eksakte, nuk e di pse, ndoshta edhe për shkak të bazamentit që na është krijuar në shkollën fillore, sepse shkollimi fillor ka shumë rëndësi se si orientohen fëmijët pastaj në të ardhmen kur të rriten, por këtu kam gjetur veten dhe këtu e gjej veten edhe sot. Madje ka herë nuk jap vetes së drejtë të dalë për detyrë për shkak se të aftësive të mia të limituara në drejtime që edhe nuk i njoh mirë. Ju jeni gjithashtu autori një libri të botuar edhe disa librave të pabotuar. Ne do të kishim dëshirë të na tregoni diçka më tepër rreth librave tuaj. Në fakt unë duke qenë atë kohë edhe një i ri që jam marrë me shkrimë, pa shumë ambicie për t'i botuar ato, je kam arritur në moment caktuar t'i përmbledh ato. T'i kam në një përmbledhje si do shkrim. Flas për fillim vitet 90-ta. Ku në atë kohë edhe kam shkruar këngë, por kam shkruar edhe poezi. Nuk e kam arritur ta kuptoj shumë mirë rëndësinë atyre poezive. Jo që e vlerësoj nivelin shumë të lartë nga ky moment që kanë pasur ato poezi, por në atë kohë me miq të njerëz që kam qenë bashkë me ta, bashkëmoshatar dhe jo bashkëmoshatar dhe profesor. Pse jo më kanë sugjeruar që ti përmbledh pra në një libër dhe ti botoj. Ndoshta ka një herë edhe me modesti të tepruar, s'kam qenë shumë i fokusuar në përmbledhjen e të gjitha poezive në atë kohë që kam shkruar, por në atë kohë kam arritur që ta kem një përmbledhje me poezi që kam pas titulluar Grindje rrokjesh. Edhe vetë titulli pak është provokativ, por edhe në atë kohë, pavarësisht moshës, ose pavarësisht trive që mund të rriten sot, por në atë kohë mosha ime ka qenë një farë përballje, edhe rrokjet janë grindur me një tjetër përveç fjalëve dhe fjalive në gjithë atë diskursin publik që ka qenë atë kohë. Prandaj në një moment kam përmend këtë fjalë Grindje rrokjesh dhe nga një poezi ka dalë që në fund të jetë edhe titulli Grindje rrokjesh. Në atë kohë nuk kam qenë i fokusuar në një drejtim ose një format caktuar të poezive, kam qenë pak spontan, siç edhe sot unë jam në art, jam spontan. Madje të qenit spontan në art nganjëherë nuk është që se ka rëndësinë e vet, sepse edhe arti si e tillë kanjëherë nuk i do shumë kufit dhe limitet e para përcaktuara, e sidomos në art nuk kam limitet para përcaktuara kur bëhet fjalë për limin, për natyrën, për profilin ose diçka të ngjashme. Atëherë si autori disa poezive, besoj që secila poezi e mbart në vetvete një kuptim të veçantë. Ju si autora e keni ndonjë poezi më të preferuar se të tjerat? E kam, madje atë poezi të preferuar që kam sot e kam pasur edhe në atë kohë, edhe si të tillë është në kopertinën e fundit të librit. Ka qenë, mbase është edhe sot praktik, që njërin nga poezit që është branda librit botohej edhe në kopertinën e fundit të librit. Aty ku botohej fotografia, dikush e botonte ndoshta biografin, dikush në një poezi. Edhe unë kam botuar poezi në kopertinën e fundit të librit, poshtë fotografisë sime, si poezi të përzgjedhur atëherë, edhe që në fakt ka të bëjë me jetën time, ka të bëjë me diçka, me përcaktimin tim në atë kohë. Madje edhe sot nganjëherë me rrafshin e humorit kam jap vetes drejt të bëj humor nganjëherë me atë poezi, nuk është shumë humor i mirë, po se të qoftë vetëm mua ndoshta më lejohet ta bëhet humor për poezinë time dhe të tjerë nuk është që kanë praktikuar shumë. Sepse thamë që kjo poezi më ka shkuar dëm. Paramendoj sikur unë t'isha vrarë, kjo do t'ishte një ndër poezitë më të mira. Sepse ka përmbajtja e asaj poezie, unë i përkushtohem më shumë vdekjes në imagjinat se sa jetës së një të riu në atë kohë.
A mundeni të na interpretoni këtë poezi ose një prej poezive tuaja? Interpretimi i poezive të mia zakonisht nuk është puna jam më e lehtë, sepse kështu ndodh me autorët. Autorët nuk dinë të interpretojnë shumë poezitë e veta në aspektin e interpretimit artistik dhe aktoresk. Sidoqoftë në periudhë shikuesit tuaj do të përpiqem ta lexoj spaku, që të mos ma merren si interpretim, recitim apo edhe një interpretim për aktorit, sepse spaku aktor nuk mund të jenë në rastin konkret. Pra, ajo poezi ka një farë veçantie për mua, e cila lidhet edhe me përsaktimin tim si të ri në atë kohë. Kam qenë i ri, siç tani nuk jam, edhe normalisht që në atë moshë, në fillim vitet e 20-ta, të rit kanë ëndra. Madje aty nuk ka vetëm ëndra, aty fillon edhe realizimi i ëndrave që ka të bëjë me jetën, me të ardhmen. E në atë kohë, përveç ose përkundrejt ëndrave që ne duhet kishim si të rinj, si ta zhvillonim jetën edhe të kishim një të ardhme, duke ditur që ishim një vend në pushtim, edhe në pushtim të hegër të një armikët të hegër, atëherë ne u dashje të heqim dorë nga të ëndra. Edhe këtu në poezi e kam pak a shumë një farë divorci me ëndrat e mia të një triu, e poezia quhet vdekje në imagjinat. Pra si e kam imagjinuar. Unë ndërkohë kam pasur një hera të asaj kohe Bojokushin. Bojokushi ka qenë një luftëtar i luftës dytë botërore, i cili në moment caktuar kur armiku ka menduar që po e mposht, ai ka mposhtur armiku me vetë flimin e tij. Mirë që s'ka ardhur momenti në atë kohë që të bëja gjestin e Bojokushit, i cili ka shpërthyer me granat dore për mi tanksin armik, por e kam përshkruar parafrasisht vdekjen e imagjinat, që do ta imagjinoj një vdekje të tillë, duke hequr dorë nga rinia e hershme. Edhe këtë poezi e kam këtu në kopertinën e fundit të librit. Këtë libër e kam ribotuar pas luftës, madje e kam kopjuar më shumë se sa ribotuar, sepse nga e gjithë lufta vetëm një ekzemplar e kam gjetur. Pra është zhdukur. Ky libër në atë kohë është gjetur edhe në shtëpinë e shokut tim, i cili është vrarë në burg, besnik Krastëlicës, edhe vjen shumë keq që ka qenë një ndër maltretimet që është bërë pikërisht gjetja e librit tim në shtëpinë e tij, për shkak se kur ai është arrestuar, unë kam qenë errati i kërkuar nga serbët për me akuzën sipas tyre, s'po ja përmend emrin se s'ka qenë ashtu. Atëherë pak vargje ka kjo poezi dhe po përpiqem t'i lexoj, jo t'i interpretoj, aq më tepër t'i recitoj. Dhe thuhet kështu: Te jam borç jeta ime, për rininë e hareshme, për gëzimet, argëtimet, dashurinë. Kërkoj ndjes nga ti jeta ime, jam dashuruar në vdekjen e vojës. Tash pas luftës, nga njëherë thamë, pak me shaka, pak me ironi, sikur t'i shavrane, çfarë poezie kesh me dalë kjo. Sa poezi e njohur do t'ishte. Kështu që do të mbetet vetëm një nënshkrim i imi në atë librin e madh të asaj historie, ku ka shumë nënshkrimet e njerëzve që janë përpjekur të japin kontributin e vet në atë kohë, qoftë edhe me poezi, qoftë edhe me forma të tilla. A jeni duke shkruar ende, a e keni ende atë muzën e frymëzimit? Në mes këtyre poezive, këtij libri, edhe mes asaj çfarë shkruaj sot si poezi, nuk guxoj të mos e përmendi një fazë tjetër e cila është shumë emocionale për mua. Gjatë vitit 1996 dhe 97, para se shpërthente luftra në gjithë Kosovën, unë kam qenë në arrati duke qëndruar në shtëpitë e shokëve dhe bashkëluftarëve, i përndjekur nga forcat e sigurisë të inteligjencës serbe në atë kohë. Dhe në atë kohë kam qëndruar shumë në Prekaz, në familjen Shari, kam qëndruar shumë në Jablanic, në familjen Brahimaj, kam qëndruar edhe në familje tjera, që jo pse s'po përmendet sot, po që ekziston një farë ndërlidhje mes kësaj gjëje çfarë po flas, Jabllanica dhe Prekasi. Në atë ku kam qenë në Jablanic në një dhomë
të vjetër, të shtëpisë vjetër, të familjes Brahimaj në Jablanic. Aty ku gjatë ditëve, më shumë se gjatë netëve, me meshdashur të qëndroj brenda asaj shtëpie. Një shtëpi e braktisur në oborrin e asaj familje të respektuar dhe nderuar për mua. Por u ktheva nga një rrugë ku kisha kaluar pranë shtëpisë sime në të cilën nuk guxoja të shkoja. Ka qenë para mëngjesit, ose rreth mëngjesit, jo para mëngjesit, sa po është zbardhë mëngjesi. Me gjas ka qenë pranvere hershme e vitit 1997. Nga larg shoh o gjakun e shtëpisë sime, i cili kishte filluar të tymante. Duke qenë atë shtëpi më herët, të cilën nuk guxoja të shkoja më, e dija çfarë po ndodhte brenda. Nëna ime zgjoi herët, ndizte zjarrin dhe e dija se çfarë po ndodhte brenda dhe normalisht kur jam kthyer e kam bërë një poezi për këtë moment. Për atymin atij gjakut të asaj shtëpie ku isha rritur dhe nuk guxoja të shkoja më. Dhe me sa di unë që nuk e kam këtu, këtë poezi thuajse e kisha harruar, që kam shkruar ndonjëherë. Pas luftës, edhe vonë pas luftës, duke hulumtuar në për disa dokumenta të kohës së luftës, gjej disa poezi, 3-4 poezi, në mesin e tyre edhe kjo poezi për nënën. Dhe ndoshta nuk mund ta parafrazoj me saktësi, por me parafërsi, e përshkruaj që kur e shoh tymën e o gjakut, më duket që djej aromën e bukës që po digjet brenda në botër. Dhe më erdhi mirë që këtë e gjeta. Përveç kësaj poezie, të cilat janë të pabëtuara dhe janë të rëndësishme shumë për mua, gjeta edhe poezi që i kam shkruar në kohën kur është vrarë Luan Haradinaj. Për Luan Haradinaj. Ishte një poezi të cilës pak në aspektin letrar pak do të ndryshoj sot. Në aspektin përmbajtësor nuk do të ndryshoj asgjë. E aq më tepër në aspektin historik, sepse unë pranoj që të ketë ndoshta ndonjë tmet në aspektin e letrar, e vlerës letrare, por që të mos preket sepse kështu kam menduar në atë kohë, kështu ka qenë atë kohë dhe nuk kam dëshirë t'i korrigjoj nga tash në aspektin letrar artistik dhe të vlerës së tyre letrare artistike prej tani. Gjeta disa poezi tjera të cilët kam shkruar në atë kohë dhe i mbaj si poezit më të dashurat mia, përveç atyre që kam kundrejt atyre që kam shkruar i kombëtuar dhe kundrejt atyre që i shkruaj sot. Ato do të rëndësja në nivelin më të lartë historik të poezive, jo ndoshta letrar artistik. Megjithëse mua nuk më takon të jap nivel letrar artistik poezive të mia sepse nuk e di, mund të jenë, mund të mos jenë artistikisht në nivel të duhur ose jo. Kurse sot shkruaj, por sot shkruaj nga njerë këngë, jo shumë poezi, sepse poezia do një farë qëtësie që puna mungon tani. Poezia do një farë bote tjetër që puna mungon tani, por më ka rastisur kam shkruajtur edhe këngë, edhe poezi, ama, kur ulem të shkruaj tani, jam i fokusuar në më tepër të shkruaj histori, ato që farë me takon mua të le të shkruar për memorin edhe për të ardhmen të cilën e kam detyrë, s'paku ta le të shkruar edhe nëse nuk ja arri ta botoj në të ardhmen. Dhe si një autor librash, si mendoni që letërsia shqiptare po shkon edhe po zhvillohet në raport me letërsitë lokale, por edhe me letërsinë botërore? Kemi disa aktivitete që po mbahen her pas here në patrulla shqiptare, takohen poetët, por mendoj që nuk po jepet rëndësia e duhur, rëndësia e veçantë, e aq më tepër institucionale e letërsisë, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë. Jam shumë i vetëdijshëm se zhvillimi i internetit, i kësaj bote virtuale që ka të mijat e veta, e ka dëmtuar shumë edhe leximin e librit. Në këtë rast edhe leximin e letërsisë. Duke qenë i sfiduar leximi, mendoj që nikosisht është i sfiduar edhe krijimi. Pra, kur nuk lexon, e ke vështirë edhe të krijosh.
nga njëherë ndodhe edhe kundërta, por sepse unë njeh njerëz që lexojnë shumë dhe nuk krijojnë, por njeh njerëz që lexojnë pak edhe krijojnë. Një nga ata mund të jetë dhënë. Por mendoj që është e sulmuar letërsia. Letërsia është siç e ka burimin e fjalës, letër dhe letërsi, që nuk është e kufizuar për fat mirë te materiali letër, por te letrat. Atëherë mendoj që duhet të ketë një përkujdesi më të madhe, e as më tepër kur kjo rrezikohet. Kështu që ka shumë aktivitete, takime të poetëve në përtroja shqiptare, qoftë në Kosovë, qoftë në trojet tona shqiptare në Maqedoni e në Shqipëri, po i përcjell edhe panajiret e librave, pra sa mundem, kam përcjell panajirin e fundit librit në Kosovë, në Prishtinë. Nuk është që kam parë shumë letërsi, kam parë libra, por nuk ka shumë letërsi. Sido që tjetë, unë përmendoj që letërsia ka nevojë që institucionet e thyrë për këtë të japin dorën. Besoj që kjo dorë do të ofrohet akoma më afër tashme qeverinë e Kosovës. Atëherë, a keni ndonjë poet të preferuar, ndonjë shkrimtar ose kategori shkrimi të preferuar? Poetët, shkrimtarët përgjithësi të letërsisë ose kategorinë e shkrimit të preferuar siç quheni ju, nuk duhet të jem ndoshta thjesht lokalist, po letërsia shqiptare më bën që të jem më afër e letërsive tjera pastaj. Dhe nuk mund të kem preferenca jashtë kombit shqiptar, qoftë poetëve të caktuar, qoftë shkrimtarëve në përgjithësi. E më që jemi këtu, shpresoj ta ndihmoj në të ardhmen shkrimtarin tonë të madh, me preferencat e mia që ta marr çmimin Nobel, Ismail Kadaren, të cilin duhet jo vetëm ta përmendim kundrejt aspiratave tona që të kemi një çmim Nobel për shkrimtarin tonë më të madh, por duhet edhe ta lexojmë më shumë. Sepse kur lexojmë më shumë, atëherë kemi akoma më shumë arsye ta mbështesim. Sido që tjetë, nuk mund që asnjëherë ta shmang preferencën time më të mirë Kadaren në rastin konkret. Atëherë, pak më herët ju keni përmendur edhe tekstet e këngëve të cilat ju i keni shkruar. Dhe çfarë i bën të veçanta këto tekste është edhe konteksti në të cilin ato janë shkruar. Ne dëshirojmë pikërisht të ndalemi tek kreshtat e Kosovës. Çfarë mund të na tregoni më tepër për këtë tekst që është një këngë simbolike tashmë? Më vjen shumë mirë që kjo këngë, të cilën kam shkruar siç thatë ju, në një kontekst të caktuar, në kohë të caktuar, në rrethana të caktuara apo në moment caktuar historik, vjen shumë mirë që më shumë e këndojnë dhe interpretojnë këtë këngë se sa e din autorin. Dhe të fundit ky do duhet të ishte edhe është qëllimi im, që këngën, tekstin tim ta këndojnë sa më shumë njerëz, edhe kur nuk e din se kush e ka shkruar. Përtej saj, shumë më rëndësishme është ta dinë se kush e ka interpretuar se sa kush e ka shkruar. E këtë këngë e kam shkruar në kohën kur e kanë interpretuar dy njerëz të mëdhenj të kombit tonë. Ata janë dëshmorë të kombit, Muj Krasniqi dhe Beqergashi, të cilët njëkohësisht kanë qenë edhe këngëtar folklori deri në kohën e rënies së tyre në luftë. Pra këtë këngë e kam shkruar për ata. Ata kanë kënduar dhe do doja që kjo këngë më shumë të lidhej me ta, jo thjesht pse e kanë interpretuar, por sepse duke interpretuar, pra edhe duke luftuar, e kanë bërë këtë këngë të pavdeshme, të lidhur edhe me misionin e tyre jetësor. Sepse një varg që thuhet në atë këngë, të cilën kam rastisur ta shkruajon, aty thuhet: "Ty ta falem jetën dhe na duket pak." Kështu që në vërtet ata ja falen jetën e Kosovës, lirisë së shqiptarëve, edhe jam shumë i sigurt që sikur të kishin pasur edhe 100 jetë, ata do të jepnin pra për lirinë dhe çlirimin kombëtar. Kështu që këtë këngë lidhin më shumë me emrat e tyre, jo vetëm në aspektin vokal të tyre, po në aspektin e misionit jetësor të Muj Krasniqit e Beqergashit. E kam shkruar gjatë kohës së luftës, kur ka qenë një ekip i televizionit, pra BBC-s në Kosovë për të marrë një farë reportazhi për kohën e luftës, dhe kemi arritur që bashkë me të respektuarin autorin e gjithë atij dokumentari, Bon Smith, ta fusim si pjesë të atij dokumentari, që quhet Lugina në gjuhën angleze, por që i kushtohet luftës së ushtrisë kombëtare të Kosovës në atë kohë në Kosovë. Dhe akoma njerëzit e mbajnë në vesh zërin e Mujës dhe të Beqës,
kur dëgjojnë këngën Kreshët e Kosovës, anëse jo të gjithë e dinë që autori tekstit jam unë në këtë këngë. Po për këngën për Tahir Sinanin, cila është historia që përcjell këtë këngë? Këngën e Tahir Sinanit, rrjedhimisht e kam shkruar pas luftës, sepse Tahir Sinani e ka mbijetuar luftën e Kosovës dhe është vrarë në luftën shqiptarëve në Maqedoni. Dhe pas luftës së shqiptarëve në Maqedoni, unë kam arritur ta kem për momentin frymëzimin për të shkruar një këngë për shokun tim, për bashkëluftarin tim, me të cilin kam pasur histori të përbashkët edhe në kohën e luftës, që kemi qenë bashkë në luftë, po edhe në kohën e pas luftës, sepse kemi punuar në një institucion të trupave mbrojtjes Kosovës, ku unë kam qenë komandant i tij gjatë shërbimit të tij si komandant i shkollës së nën-oficerave në atë institucion. Ai e mbajti betimin e vet, por pagjet e mia në këtë këngë, ndonë në aspektin letrar artistik, kanë qenë thjesht një përshkrim i rrugës e tij prej ku është nisur edhe deri ku ka dhënë jetë si luftëtar çlirimtar për të drejtat e shqiptarëve në Maqedoninë e sotme. Kështu që unë ja kam arritur më shumë ta përshkruaj se sa ta shkruaj një tekst të tillë, por ta përshkruaj atë çfarë ka bërë ai, sepse edhe teksti është pak është deskriptiv. Pra është përshkrues kur është nisur dhe deri kur ka shkuar. Pastaj nuk ka qenë shumë vështirë të shkruash për të bëmat e tij, sepse ai të bëmat i ka bërë. Nuk kam pasur nevojë, thjesht kam harruar diçka ose se kam arritur ta përshkruaj në atë tekst atë çfarë ka qenë se sa i madh ka qenë Tahir Sinani, i cili përveç një luftëtar i madh, përveç një komandant i zotit në UÇK, në UÇPMB në Preshevë dhe poashtu në Ushtrinë Shqiptare Kombëtare në Maqedoni, ka qenë njëri i madh shqiptar i cili ka nderuar edhe zonën prej ka ardhur, sepse i ka ardhur nga Trupoja, ndonë se ka qenë me shkollim dhe vendbanim në Tiranë, edhe ka ardhur në Kosovë, prandaj edhe kënga niset kështu nga Trupoja në Berish, siç edhe përfundon në fund jam Tahir Shqipnia, sepse vargu që niset kënga e Tahir Sinanit niset nga Trupoja në Berish, dhe përfundon në fund jam Tahir Shqipnia, sepse kur ka ardhur nga Trupoja në Berish, ne kemi quajtur, edhe pse ka pasur tjerë luftëtarë dhe oficer nga Shqipëria, kemi quajtur Tahir Shqipnia, nuk e di pse, po kështu në ka ardhur ne, dhe zakonisht si pseudonim e kemi quajtur Shqipnia më shumë se sa Tahiri. Edhe në fund vërtet ka vdekur si Tahir Shqipnia, duke përshkruar dhe gjitha troja shqiptarë, që nga nisja e tij, që nga prejardhja e tij në Trupoj, nisja e tij në Tiranë, lufta e tij në Kosovë, lufta e tij në Preshevë me Dvejgje Bojanos, dhe në fund rënia e tij në trojet tona shqiptare në Maqedoninë e sotme. A jeni duke shkruar ndonjë tekst tjetër këngësh, a jeni duke punuar me këtë gjë? Her pas her del nga një tekst, her pas her shkruajm nga një tekst. Ja kam arritur që t'i mbledh jo të gjitha, po tekstet që kam shkruar gjatë gjithë jetës time, që janë këngë, jo poezi, që janë këngë dhe që janë interpretuar dhe sot interpretohen, janë dikon mes 30 dhe 40 këngë. Aty janë dikon, me sa i kam arritur t'i mbledh. Jam shumë i sigurt se disa më kanë humbur, sepse s'kam qenë aq i kujdesshëm sa t'i ruaj ato. Ose janë kënduar një kohë dhe tash nuk i gjej. Që unë t'ja përshkruaj tekstin sepse është e kuptueshme që unë nuk i mbaj mend. Madje shumicën e këngëve unë sot nuk i mbaj mend. Por edhe pas luftës kam shkruar këngë për dëshmorët, i inspiruar nga jeta e tyre, inspiruar nga familjet e tyre, nga një herë edhe kam një problem që këngën nuk mund ta shkruaj kur më kërkohet. Do doja, sepse do të shkruaja shumë, por këngën kur më kërkohet nuk mund ta shkruaj. Këngën e shkruaj ashtu siç edhe poezin kur vjen vet. Kam shkruar, besoj që kanë të veçantën e vet, nuk kam të drejtën të përmend nivelin e këngëve të tyre, por kanë të veçantën e vet. Madje më ka rastisur që ta shkruaj një tekst i cili është kënduar nga djemt e njëri prej dëshmorëve, që ka qenë këngëtar, djemt e Beqirgashit, këngë të cilën e këndojnë bashkë me mikun tim, Shkallëzen Morinën, është kënduar në një festival, ku ky tekst përshkruan është ndoshta balad për një ngjarje në kufi. Po as përmendet kufiri,
ku më di sa, e mbi gjitha nuk përmendet asnjë emër i dëshmorit, dhe më ka bërë shumë përshtypje kur kjo këngë është dëgjuar në pas festivalit, një nga miqtë e mi më tha që i pëlqente shumë kënga që kam shkruar për muj e Ali Krasniqin dhe Beqir Gashin dhe Trend Kufi. Thash, po kush të tha që më kam shkruar për ta? Po tha, dëgjova. Megjithëse asnjë emër nuk përmendet aty, përshkrimi kishte qenë i tillë sa të njerëzit e kishin kuptuar se për kë bëhet fjalë. Megjithëse ajo këngë i kushtohet jo vetëm atyre, i kushtohet gjithë atyre luftëtarëve të UÇK-s, të cilët kanë rënë duke kaluar kufirin e padrejtë mes shqiptarëve. Kjo është një ndër këngët që kam shkruar pas luftës dhe vazhdon të interpretohet. Për shikuesit mund ta gjejnë këngën për kësaj këngë si mund të referohen si kënga Bien Orteku, sepse edhe fakt si Ortek vinin ngjarjet nga kufiri. Pastaj një këngë që akoma nuk ka dalë, që ja kam dhënë njërin për miqve të mi këngëtar, është, mendoj që është e veçantë, që një luftëtar i UÇK-s, këtë rast anonim, i kushton këngë Shqipërisë nga pozicioni i luftëtarit të UÇK-s. Sepse ne nganjëherë mund t'i këndojmë heronjve, po mos harrojmë që ata heronj kanë pasur prapa dikë. Edhe jo vetëm tani, por luftëtarët e Kosovës gjithmonë kanë pasur ku ta mbështesin kokën. Kanë mbështetur kokën pra në atë pjesë tonë të atë dheut, që ka qenë më e lirë në fazat e saktura historike, e në fazat e saktura ka qenë vend i lirë dhe sovran, ku e kanë mbështetur kokën, por edhe nga ku janë nisur për të luftuar për të ardhur në Kosovë. Dhe këtu e kam kushtuar një këngë, pra që luftëtari anonim i UÇK-s i kushton edhe i falenderohet, ose jo i falenderohet, i përkushtohet Shqipërisë, duke mos i falenderuar sepse të ke fundit s'kemi pse të themi një tjetër faleminderit për punë që duhet ta bëjmë bashkë. Pra ne e largojmë Shqipërinë se i themi faleminderit Shqipëri, por i përkushtohemi gjithë asaj të cilën e quajmë nën. Edhe në këtë poezi unë Shqipërinë vazhdoj ashtu siç është ta quaj nën. Pra, fillon pak a shumë kur unë kisha plagë ti nën më shëroje, kur isha i lodhur kokën dorë ma mbaje. Kjo është njëra prej vargjeve të kësaj këngë që është shkruar pas luftës dhe që besoj që së shpejti do ta nxjerr ky miku im ta publikoj, të cilës s'po e përmend emrin sepse ndoshta i përishin e gjë. Ju gjithashtu luani, pra ekzekutoni pjesë të ndryshme muzikore në Çifteli. Një prej tyre, e cila është vërtet e mrekullueshme, një interpretim goxha i këndshëm për të dëgjuar, është edhe Baresha e këngëtares së njohur Nexhmie Pagarusha. Çfarë ju bën ju të luani me aq pasion në Çifteli? Në radhë të parë, po filloj nga kjo e fundit nga Baresha. Baresha mendoj që është një ndër vlerat tona më të mëdha, është identitet i veçantë i kulturës sonë muzikore, edhe vetë Nexhmia, edhe vetë kënga, edhe diçka është e papërsëritshme. Të futesh ta interpretosh atë, do të thotë ti je shumë ambicioz, dhe unë ndoshta jam treguar ambicioz ta interpretoj. Po sidoqoftë mua më lejohet, duke mos qenë brenda profesionit, edhe nëse nuk e bëj interpretimin më të mirë të mundshëm, ka shi shumë ato njerëzve të cilët janë shumë, janë yje në Çifteli, siç është Fatmir Makolli, Borim Krasniqi e të tjerë. Pra, unë para tyre nuk guxoj të mendoj që po bëjnë ndonjë interpretim, aq më tepër para gishtave të tyre edhe çiftelive të tyre. Po sidoqoftë, unë lejohet edhe ta bëj jo më së miri. Por kjo ka qenë thjesht një përshtypje, një përkushtim nga kësaj vlere, e aq më tepër tani, ku mbetëm pa Nexhmian, edhe për kujtime më i mirë, ndoshta ka qenë se që unë ta akordoj Çiftelinë e Muj Krasniqit, sepse ajo Çiftelia aty është e Muj Krasniqit, me të cilën ka kënduar në luftë, edhe ta bëj bashkë me tingujt e Nexhmie Pagarushës, mendoj që ka qenë një gjetje jo fort e keqe për kujtim ndaj Nexhmias. Pra, si është krijuar ky raport me Çiftelinë, me atë Çiftelinë e folklorit? Kam qenë në shkollën fillore në vitin 1981, kur unë kisha mësuar një këngë të Salih Manit, rapsodit madh shqiptar, të cilin e dua fort si zën, si interpretim, si karakter, edhe në atë kohë kemi dashur shumë. Në atë kohë ka qenë një këngë e Salih Manit, e dëgjonim kudo, por para se unë ta mësoja këtë këngë, një ekspedit pa të ardhur nga Shqipëria në Kosovë dhe Salimani pa të kushtuar një këngë Kosovës. Pra është para vitit
1981, para protestat të 81-shit, ku ka qenë shkonin këngëtarë dhe grupe artistike në Shqipëri dhe vinin nga Shqipëria këtu. Dhe një grup artistik nga Shqipëria ka pasardhur këtu dhe ka kënduar një këngë që quhet parafërsisht, ose që fillon, se kënga si quhet nuk e di, më i Kosovë tun gjatë jeta, po thot Shkodra mirë se gjeta. Duke qenë afër edhe gjithmonë shërbim të këtij bashkimit, po të Shkodrës me Kosovën, të Shkodrës me Prishtinën ose me Gjakovën, të Kosovës me Shqipëri, atëherë ne pata mësuar. Por derisa ne pata mësuar, pata ndryshuar rrethonat politike në Kosovë dhe patën filluar protestat dhe demonstratat e vitit 1981. Dhe unë këtë këngë e këndova në shkollë pranë mësuesit të nderuar Halit Kadriu në fshatin tim ku isha në atë kohë, sepse akoma në atë kohë isha banor në fshatin Aqareva, në Ndrenicë. Dhe sa por këndova këtë këngë, nuk e di as niveli i interpretimit, as nuk e di çfarë vokali kam pas. S'mu ta kuptoj tani. E di që arsimtari kërkoi nga unë që nesër të vinte prindi im. Duke qenë që në atë kohë kënga ishte për Shkodrën, përshtypja ime ishte që kam kënduar në një këngë ndaluar dhe tash dua që prindi të thotë kujdes diçka të ngjashme, po të jepet ndonjë porosi sepse nuk pritësha që dikush e merr në pyetje prindin për këtë punë, sepse raporti në shkollë fillore në fshat nuk ishte i tillë, por mendova që ky do të thotë prindit kujdes se djali ka kënduar këngë të ndaluar ose diçka të ngjashme dhe të keni kujdes. Po ju ndodhi kundërta, nuk ju dha ky sugjerim nga arsimtari i muzikës prindit tim, po i dha një sugjerim që mua të më blente një instrument. Ose violin, ose qifteli. Sepse ka parë disa prijet një vokale që unë atë kohë. Edhe me kujtohet në atë kohë, vllai im i dytë, Dani, në pej, ma pat bler një qifteli, ne quajmë qifteli e Dugazhinit, jo shumë qifteli, është karakteristike Dugazhinit që është ndër qiftelit më të mira, dhe në atë qifteli fillova të mësoj. Kështu që nga viti 1981, kur unë kam qenë 10 vjeçar, kam filluar mësimin e qiftelisë. Por, për fat keq, këngën që doja ta këndoja, më i Kosovë të gjatë tjetër, po të Shkodrat mirë se gjitha, nuk ma lanë. Nuk ma lanë koncert. E koncerte ku ne shkonim dhe ma ndruan. Fillimisht dashtën të ma ndrojnë me një këngë për bërë amizin, unë nuk pranova, dhe si kompromis, e morëm një këngë të Salimonit, po që në atë kohë nuk ishte e njëjta këngë që doja, ma dhanë këngën më e mira Bregucemit, që akoma e mbaj mend parafërsisht, vjen melodike të asaj këngë që është gjithsesi është një këngë që s'e kam arritur ta interpretoj mirë, por që e dua shumë. Ne ndërkohë kemi pasur edhe rapsod të mëdhenj. Ka ndonjërin që ju do ta veçoni? Patjetër. Patjetër. Madje unë e vënë mbi të gjithë rapsodët e tjerë. Pa dashur të mos i përmend rapsodët e tjerë. Po unë sapo përmenda ata i cili përveç se me këngë ka qenë edhe luftëtar. Pra ka qenë Beqir Gashi, i cili bashkë me rapsodin tjetër Muj Krasniqi, jo vetëm që i kanë kënduar atë dhejot, por kanë vdekur për atë dhej. Kështu që këta njerëz të pazëvendësuar shumë folklor. Veç mas me që une Muj Krasniqin e kam pasur edhe familjar, lidhe familjare, po e veçoj Beqir Gashin, i cili edhe si interpretim, edhe si rapsod, që ndrën mbi të gjithë të tjerat, edhe sikur sot mos ishte dëshmor. Nuk ka një Beqir Gash tjetër. Nuk ka një vokal tjetër, dhe këtë nuk e thonë vetëm unë, të gjithë ata që e njohin folklorin shqiptar, Beqir Gashin e çojnë atje ku të tjerë se kanë arritur asnjëherë në nivelit të tillë. Kështu që kur bëhet fjalë për Beqin, ndaj nga të tjerë dhe pastaj të tjerët mund të flasim se kush janë më të mirët. Kosova, veriu në përgjithësi, por Kosova edhe disa zona të caktuar kanë zgjerë rapsod të mëdhaj, kanë zgjerë emra të mëdha të folklorit, emra të cilët kanë ardhur edhe me sakrifisa deri këtu ku janë, sepse përveç se kanë qenë emra edhe interpretues të mirë, kanë qenë edhe burra patriot, të cilët kanë kënduar edhe të këngë të mira si nivel muzikal, por kanë kënduar edhe këngë historike, pra si nivel jo vetëm artistik, por edhe historik. Kështu që ato vargje në mungesë shpesh herë të forumeve tjera për të diskutuar, kanë qenë frymëzim edhe për të rit, edhe se si ta duan kombin e atë dhehun, por edhe se si të luftojnë dhe të vdesin për kombin e atë dhehun. Atëherë përveç muzikës folklorike, a ka ndonjë zhanër tjetër të muzikës që ju e preferoni? Unë, ndoshta më lejohet kjo, ndaj muzikën jo në zhanre, ndaj muzikën që më pëlqen dhe muzikën që më pak më pëlqen.
Nuk mendoj që ka muzikë të keqe, sepse po të jetë muzikë e keqe nuk është muzikë. Muzika është muzikë, pavarësisht niveleve, pavarësisht zhanreve. Unë e ndaj muzikën që ma do veshi dhe muzikën që nuk ma do veshi. E kjo muzikë që mua ma do veshi nuk është vetëm në folklor, pavarësisht që nga njëherë pas një farë padrejësie që mund të lidhet me vetëm me folklorin, por së të qoftë që nga muzika klasike, që nga muzika e lehtë, që nga rocku e rapi, unë zgjedh më të mirat e tyre. Kështu që nuk mund të ndaj zhanër të cilën e përjashtoj, sepse muzika është muzikë, ritmi është ritëm. Unë ndaj atë çfarë është muzikë dhe atë çfarë nuk është muzikë. E nga njëherë, në emën të muzikës ndodhet diçka që ka jo vetëm e lëndon muzikën, por edhe çka nuk është muzikë, po sido që të jetë, unë nuk po flas për atë muzikë, po flas për gjithë ato zhanre të cilat kanë vlerat e saj, dhe unë si një blet do t'i merrja gjithë nektarat e gjithë zhanrave dhe asnjëherë nuk mund ta përjashtoj një zhanër nga zhanri tjetër. Atëherë si një poet, si një tekst shkrues edhe gjithashtu si një instrumentist, mund të themi, a ka diçka tjetër që ju keni bërë, edhe ne ende nuk e dim, por gjithmonë në aspektin kulturor edhe artistik? Unë kam pasur, se të shka njëherë, disa klithje në fushën e grafikës dhe pikturës. Nuk jam i mirë aty, por du t'ju jap një përshkrim të vogël. Unë për kohët fundit edhe kam guxuar pra pikturej. Kam guxuar sepse do një farë guximi. Por prap duke mos qenë pra, duke qenë jashtë fushës se përgjegjësisë se nivelit, unë kam guxuar të eksperimentoj. Eksperimentimin e parë të tillë kam pasur në kohën e para luftës në 1997, do bëj diçka në pikturë, kam bërë një mural në ambientin e vendit ku kam qëndruar unë. Në një ambient ku kam qëndruar unë, përballë me ka qenë një mur jo shumë i këndshëm për të qëndruar gjatë gjithë ditës. Po përmani ditën sepse në ditën është dashur të rri brenda, natën të jashtë. Dhe kisha po ashtu disa ngjyra të veturave, të makinave të cilat i ngjyrosnin për kamuflazh. Dhe bëra një grafik nga fillimi i murit te muri tjetër, diku rreth 5 metra, doli një farë grafike, një farë murale. Që kur po shoh tash në disa fotografi, sepse para asaj murale kemi bërë fotografinë, duket diçka interesante, po jo ku më di sa. Por vonë, kur fëmijët e mi kam dashur të di se sa janë afër pikturës, e pash që edhe vet mund të jam te piktura. Dhe kam filluar të pikturoj, e kam një fond dikon pe ma pak se 100 pikturash, mund të jenë 70, por më lejon të ndaj një sekuencë. Unë kam fatën që ta kem profesor Shoqëri Nimanin, një më i njohur i fushës vet në këtë lami, që merret jo vetëm me pikturë, por merret edhe me dizajn. I thash, profesor, kur ta kumbash tash? Kam filluar në pikturë, tha, mirë. A ti tregoj thash 2-3 piktura? Po mirë. Ani në ditë tjetër. Sepse ai kishte përshtypjen se unë kam marrë një pikturë, kam vizatuar aty një pjesë, një shqiponje, një pushk, edhe po ja kallzoj. Thash, po prit një minutë. Por mirësjelljen priti. Kur ja thash pikturat, kur ja tregova, tha, a këtë ke botë? Thash, po. Po, tha, kjo është veta. Më të drejtë me një pardyshim, thash vet. Kjo është një nivel kogja, edhe dha një përshkrim që mundem edhe të mos e kujtoj tani. Thash, prof, a është vepër penale? Tha ju, a të vazhdoj? Tha vazhdo. Edhe kjo ka qenë një frymëzimi që mund të vazhdoj unë, edhe sot kam krijuar disa piktura për të cilat e kam një farë shtyrje, për shembull të kolegëve të mi që të hapi edhe ekspozitë. Ndoshta edhe hapi ekspozitë pa pretenduar për ndonjë event të lartë. Po ka njerëz të cilët, për shembull, Emrush Xhemali, kolegu im, dhe bashkëftari im, i cili është piktor nikosisht, ka hapur disa ekspozita, ai po insiston që unë më hap një pikturë. Elvis Hoxha po thotë, mos u ngul. Unë jam mes të dyve, edhe në fund ndoshta në një rast edhe mund të hap një ekspozitë, por jo që
ku më di si çka. Megjithatë, kam arritur që në shtëpinë time, tash jemi rrethuar me pikturat e mia, më shumë se me pikturat e tjera. Dhe së fundmi dëshiroj t'ju bëj një pyetje pak pikante. Me spec, Me spec. Midis politikës, ushtrisë edhe kulturës edhe artin, kë do të veçonit? Me kë veproni më shumë? Me ushtrinë. Pasion. Ushtria. Për ushtrinë. Unë mes politikës, artit e ushtrisë, as që vej në konkurrencë, pra ndonjëherë me ushtrinë. Jam aq i lidhur me ushtrinë sepse tek e fundit edhe unë sot sillen si ushtar. Edhe në luftë, pavarësisht detyrave të mia, që kam pasur përgjegjësi që kam pasur në QK, jam munduar të jem ushtar. Është lehtë, ndoshta, të gjesh rrugën se si të bëhesh general. Por shumë më vështirë është se si të jesh ushtar siç duhet. Prandaj unë do të doja që uniforma ushtarake tjetë petku im i fundit që kam veshur ndonjëherë. Kështu që me ushtrinë se ndroj asnjë. Zoti Selimi, ju falenderojmë shumë për pjesëmarrjen tuaj në intervistë. Faleminderit. Ndërsa ju shikues të dashur, ju ftojmë të ndiqni një kolazh me disa nga performimet folklorike të zotit Rexhep Selimi. Pranë bushën e shpatën, mi për